Rikthehemi në ditar, detaje jo vetëm nga ngjarjet e ditës së sotme, por edhe me ngjarje për cilat kemi diskutuar për gjatë ditëve të fundit, ajo e një e mungesës e një marveshe ekstradimi nga Dubai për në Shqipëri, për emra goxhatë njohur të botës krimit dhe të bandave shqiptarë, dhe të diskutojmë me kolegun Armand Bajrami, gazetar të kronikës Na 200. Mirë se vjen, Armand. Mirë se vjen. Por unë të doja të anisja në fakt me një lajmë të ditës së sotme, gati një muaj, apo pak më shumë se një muaj nga arestimi i ish ministrit të shëndetësisë Ilir Beqaj, këtit fundit i sekuestrojnë pasurin. Për çfarë pasurie bëhet fjalë? Po, Denisa, bëhet fjalë në fakt për një hetimin e vitit 2023, sa i takon dyshimeve të ngritura nga SPAK për abuzime me fondet e bashkimit të Europian në agjencin SASPAK, një agjenci që me mbikëqyrte dhe administron të këto fondet bashkimit Europian, një agjenci që u drejtua nga Ilir Beqaj pasi ai la detyrën e ministrit të shëndetësisë. Ndonë se filluan hetime ndaj zotit Beqaj, sa i takon gjithmonë aferës së sterilizimit, që është i penale për të cilën është i pandehur, tashmë është marë zyrtarisht i pandehur në gjykatën e posaçme. Ditën e sotme, SPAK ka njoftuar zyrtarisht sekuestrimin e disa pasurive, gjithmonë sa i takon këti hetimit të dytë ndaj zotit Beqaj, ato të abuzimit me fondet SASPAK, hetim për cilin ish ministri prej më shumë se një muaj, gati një muaj gjysmë, që ndronë në qelit e paraburgimit, kundrejt një masë e sigurie arrest në burg të caktuar ndaj tij nga gjykata e posaçme. Si pas komunikimit zyrtar të strukturës posaçme kundër korrupsionit dhe krimit të organizuar, paralelisht me hetimin penal të nisur ndaj zotit Beqaj, ndaj Ermal Kurtulajt, lidhje e ngushtë miqësore zotit Beqajt, po edhe disa personave të tjerë i zyrtar të kësaj agjencie, të dyshuar në rolet veçanta, qoftë për korrupsion aktiv, pasiv të funksionarëve të lartë vendor, për shtetror, për mashtrim, apo edhe për krim të skemave fiktive, janë sekuestruar me kërkesë të prokurisë posaçme dhe me të miratuara nga ana e gjykatës posaçme, tre shuma parash që shkojnë në total gati 20-21 milion lekë të rinj, pra gati 210 milion lekë të vjetër, shuma parash që përbohen nga 14.3 milion lekë të rinj, nga 15.5 mijë euro dhe nga 42 mijë dolar. Këto shuma parash kanë qënë, janë parat sekuestruara në logari bankare të gjithëre personave, përfshi zotin Beqaj, SPAK nuk ka bërë një ndarje në zëra se sa respektivisht sa janë të Beqajt, sa janë të Ermal Kurtulajt, Biona Ziajt, Bledar Lekës, apo edhe Elton Marinit, por në total janë para që janë marë, janë sekuestruar të ngrira tashmë me i vendim gjykate këture personave në llogari rrjetëse, në depozita në AFAT, apo edhe në shuma cash të gjetura gjatë kontroleve në banesat e tyre. Përveç këtyre kësaj vlefte financiare pra të bllokuar, gati 210 milion lekë të vjetër, po ashtu është sekuestruar 90.4% të kuotave në shoqërinë tregtare Albanian Food and Hospitality Services, që është emri tregtar i restorant Gzonës, një restorant në fare pranë qendrës Tiranës, një restorant që nga hetimet e kësaj dosje janë ngritur dyshime nga SPAK se është edhe një pasuri e fshehur e ish ministrit të shëndetësisë Ilir Beqaj. Tashmë në tërësinë e këtij subjekti tregtar, 19.4% të kuotave janë të bllokuara dhe janë do të administrohen nga Agjencia për Administrimin e Pasurive të Sekuestruara. Dhe po ashtu, përveç shumës parave që përmenda, këtyre kuotave në këtë restorant pranë qendrës Tiranës janë bllokuar me kërkesë SPAK dhe me vendim gjykatës posaçme dhe tre automjete të regjistruara në emër të Ermal Kurtulajt dhe të Elton Marinit. Kujtoj që një nga automjetet të paktën të Ermal Kurtulajt është edhe një automjet që është përdorur nga zoti Beqaj në vimësi për ardhjet e tij pranë prokurorisë posaçme. I gjobitur disa herë dhe i bërë madje edhe pjesë e dosjes prokurorisë në këtë hetim, në hetimin SASPAK, ku prokurorët e prokurorisë posaçme që kanë ndjekur këtë hetim ngrinin dyshime se Ilir Beqaj, se kjo pronë ndonse figuronte, pra kjo automjet ndonse ishte në pronësi të Ermal Kurtulajt, fakti që përdore nga zoti Beqaj dhe fakti që disa herë në kohë të ndryshme kohore ishte gjobitur nga policia rrugore teksa drejtohej nga shoferi i Ilir Beqaj. Sepse zoti Beqaj nuk ishte patent, kujtoj përgjigje. Nga shoferi i Ilir Beqaj ngriti dyshime aso kohë prokuroria se mund të ishte edhe ky automjet mund të ishte një pasuri e fshehur e zotit Beqaj. Dhe për të thënë fare shkurtimisht,
SPAK në lidhje me gjitha personat nga cilët tashmë dy prej tyre qëndrojnë masën e sigurisë arrest në Burg, Ermal Kurtulaj dhe Ilir Beqaj, ndërkohë që të tjerët janë masa më të buta sigurie, se arrestin në shtëpi dhe detyrimi për paraqitje. Gjitha personat dyshohet pra se kanë abuzuar me këto fondet bashkimit evropian, janë të paktën 8 procedura të nderuese që sipas SPAK janë kryer në kundërshtim me ligjin, janë dhënë shërbime dhe më pas janë bërë dokumentacioni i tyre, procedurat e nderuese dhe dokumentacioni janë bërë fiktivisht, duke konsumuar kështu gjithë elementet e veprave penale nga korrupsioni tek shpërdorimi tek shkelja e barazisë në tendera, mashtrime apo edhe fshehja e pasurisë. Dakor, jo keq me pasurinë zoti Beqaj, ndërsa kujtojmë që pak javë më parë u raportua madje edhe për një kontroll përsëri nga ana e SPAK në një shtëpi që dyshohej se ishte në pronësi të zotit Beqaj në qytetin e Vlorës dhe kjo ishte nisur pikërisht nga disa fotot postuara nga vetë zoti Beqaj në rrjetet sociale. Ka qenë i disa javë më parë ai kontroll gjithmonë në kuadër të këtij hetimi penal nga ana e prokurorisë posaçme, kujtoj që pasi nisi ose të paktën kur u bë publike dhe fakti që zoti Beqaj teksa ishte një person nën hetim për dosjen e sterilizimit, për cilën tashmë është i pandehur, teksa u mësua fakti që ishte edhe një hetim tjetër paralel ndaj tij, ka qenë pikërisht detaj një kontrolli në banesën e zotit Beqaj ku agjentët e byrosë kombëtare të hetimit jo vetëm ushtruan një kontroll fizik në banesën e zotit Beqaj, por edhe sekuestruan disa dokumente që gjetën në banesën e tij, por edhe aparatin e tij telefonik celular, aparatin e bashkëshortes apo edhe pajisje tjera elektronike, atë cilat zbërthimi të cilave, këshyrja të cilave shërbeu më pas edhe për ngritjen e dyshimeve që e çuan dhe në qelit e paraburgimit zotin Beqaj. Në të njëjtin kuadër dhe pjesët njëjtit hetim ishte edhe një nga veprimet, po themi, më të fundit përpos këtij hetimi paralel financiar ndaj zotit Beqaj, hetimi pasuror ndaj tij dhe personave tjerë të bashkëdyshuar, edhe ai kontroll në atë banesë të zotit Beqaj që kujtoi përmes avokatit të tij pati kundërshtit fort në lidhje me atë kontroll, duke pretenduar se ajo kishte qenë vetëm një banesë që ishte shfrytzuar para disa vitesh me qira nga zoti Beqaj dhe se nuk ishte dhe nuk figuronte sipas avokatit si pronësi e klientit të tij. Dakor, ndalemi pak edhe tek tema që ne kishim vendosur edhe ta diskutonim së bashku, sepse të tjera detaje do të mësohen nga çështja e Beqajt dhe ky sekuestrim i radhës nga ana e SPAK-ut. Shqipëria, banda dhe personazhe jo pak të njohur të botës së krimit dhe Dubai u komentua jo pak ekstradimi nga Dubai në Shqipëri i atyre që konsideroheshin edhe si djemtë e Dubait, ndoshta edhe sot konsiderohen si çunat apo djemtë e Dubait, Klerë Ndervisha edhe Julian Meçe. Tani kemi një tjetër të arrestuar, Elson Reçi, në Dubai dhe pikpyetja është a do të ketë një ekstradim edhe të tij apo edhe të tjerë personave të cilët Dubain e kanë gjetur si strehën apo edhe si parajsën e tyre dhe kush është Elson Reçi për ta rikthyer në vëmendje? Po, Denisa, para se shkrim tek Elson Reçi dhe tek ajo që ndodh mes Dubait dhe Shqipërisë apo mungesës së një marrëveshje si Dubai e ka dhe me shumë shtete të tjera. Do thoja që informacioni më i fundit që vjen, informacion zyrtar nga Dubai, zhvillimi më i fundit që ka lidhje me drejtsinë shqiptare dhe me atë që ndodh në Shqipëri është pikërisht arrestimi një informacioni ditës sotme, zyrtari i policisë shtetit, arrestimi në Emiratet e Bashkuara Arabe, në fakt në Abu Dhabi, i Erlind Çekajt, një person që prej tetorit vitit 2023 kishte një masë sigurie arrest në Burg nga gjykata e posaçme, masë kërkuar nga SPAK, pasi Erlind Çekajt dyshohet për veprat penale të mashtrimit dhe kryer në formën e grupit struktura kriminal, gjithmonë sa i takon platformave mashtruese me call centerat, një vepër penale që është goditur së fundmi disa herë në disa dosje veçanta hetimore nga ana e prokurisë për krime në prokurisë posaçme SPAK. Edhe Erlind Çekaj është arrestuar në bashkëpunim të autoriteteve shqiptare dhe atyre të Emirateve të Bashkuara Arabe, po ashtu me qëllim ekstradimin në Shqipëri, duke shtuar po themi listën e personazheve të cilët Drejtësia shqiptare i pret dhe personazhet cilët gjejnë streh dhe kanë gjetur streh më herët, po flasim paktën për Erlind Çekajn që qëndronte prej gati një viti në rrati pas një vendimi gjyqësor dhe ishte në Emiratet e Bashkuara Arabe. Në të njëjtën formë, për të kthyer tashmë edhe tek Elson Reçi, vetëm pak ditë më parë Elson Reçi
U arrestua në Dubai, atje ku qëndronte prej disa vitesh në Arati, duke ju fshehur një vendimi gjyqësor nga drejtësia shqiptare, e cila e kishte prej majit të këtij viti, në fakt, kishte një mas sigurie arrest në burg, të dhënë nga anë një gjykatës posaçme si dyshuar për atentatin e ndodhur ndaj prengjinit shtatorin e vitit 2020 në kryeqytet. Një atentat që është përcjellë me buj aso kohe, prengjini ishte në bordin e një automjeti dhe i cili shpërtheu një sasi e konsiderueshme eksplozive e vendosur nën automjetin e ti. Fatmirësisht prengjini vetëm u plagos nga ngjarja, nuk humbi jetën, por më pas edhe me informacionet e përftuara, gjithmonë në dosjen revanshi, një dosje që zbërtheu disa, po themi, hasmërit botës krimit në Shqipëri, kjo falë falësjelljes në duart e SPAK nga autoritetet, partneret të drejtësisë, ato cilët kanë mundur të dekriptojnë platformat e koduara Sky, ICC dhe EncroChat, ku u konkludua se Elson Reçi ishte pikrisht qëndronte pas atentatit ndaj prengjinit dhe po ashtu kishte siguruar kushte, pra për cilën është ngarkuar me barrën e përgjegjësisë për vrasje për gjakmarrje, por edhe grup strukturuar kriminal dhe kryerët veprave nga organizata kriminale. Dhe jo veç pas këtij atentati, por edhe pas përgatitjes kushteve për eliminimin e prengjinit. Dhe gjithë kjo ngjarje, pra e shtatorit të 2020, ishte si një hartmarrje, si pas pak të paktën, dyshohet jetë si një hartmarrje për ngjarjen e ndodhur në janar të njëjtit vit, eliminimin e Kastriot Reçit, Xhaxhait Elson Reçit, në qendër të Rrëshenit. Një eliminim i bërë me snajper, ende i pasbardhur dhe i paidentifikuar autorit paktën i këtij atentati. Dhe të dyja këto ngjarje, po ashtu vijemi një sage përplasjesh dhe eliminimes mes familjeve, një konflikti disa vjeçar mes familjes Reçi dhe gjinë në zonën e Mirditës. Elson Reçi u prangos në Dubai, u prangos me qëllim ekstradimin e tij në Shqipëri. Do duhet presim se sa do të mund të ekstradohet apo se sa do të ketë rezultat apo jo transferimi, sjellja e tij në Shqipëri, dhe përdor termin transferimi, Denisa, për faktin se ende Shqipëria vijon të mos ketë një marrëveshje ekstradimi me Emiratet e Bashkuara Arabe. Apo janë Emiratet e Bashkuara Arabe që nuk kanë marrëveshje ekstradimi me shumë shtete, përfshirë edhe Shqipërinë, sepse me vetëm 5 vënde në bot kanë marrëveshje ekstradimi. Pse është kaq i rezervuar? Me shumë. Sepse dhe autoritetet e Bashkimit Evropian apo edhe strukturat e tjera e kanë vendosur në ato që konsiderohet dhe si lista gri e pastrimit të parave. Po, sepse pse kanë vendosur dhe pse janë kaq të rezervuar. Kanë këtë qëndrim Emiratet e Bashkuara Arabe, është tërësisht në politikat, në vendimarrjet e tyre. Por ne kemi patur përpjekje për të patur një marrëveshje. Ne kemi patur përpjekje vijuese për të, në mos një marrëveshje mirëfillje e ekstradimit, paktën për të pasur një marrëveshje ndërshtetërore dhe për të mundësuar sjelljen e personave cilët persona të rëndësishëm botës krimit apo persona në kërkim nga drejtësia shqiptare, qoftë si të dyshuar, por edhe si persona të cilët kanë marrë dënime me burg. Kemi edhe raste ku personat cilët janë dënuar me burgimet përjetshme nga drejtësia shqiptare vijojnë të jenë në Dubai të paprekur dhe të pashqetësuar. Ka pasur në vijim si përpjekje, pra për ndërtimin e një ure komunikimi. Ndër të fundit ishte një takim i ish-ministrit të brendshëm Tauland Balla me homologun e tij në shtetet e në Emiratet e Bashkuara Arabe, në Dubai, gjithmonë për të mundësuar sjelljen e këtyre personazheve, por ajo që ka ndodhi dhe që shkaktoi jo pa komente, vetëm gati 2 javë më parë, ishte pikrisht transferimi në Shqipëri i Plaren Dervishajt dhe Julian Meçes, dy persona. Ka detaje të kërkuar për dorëzimin e tyre nga Emiratet e Bashkuara në Shqipëri, se gjallë jo pak reagim, sa po nuk kemi një marrëveshje. Pa tjetër që një gjallë reagim, marrëveshje nuk kemi. Në fakti është që të dy janë tashmë në duart e drejtësisë shqiptare, janë para burgim në Shqipëri, në zbatim të vendimeve gjyqësore të masave sigurisë që kishte ndaj tyre nga ana e gjykatës posaçme. Të dy këta persona, në fakt, jo më kot përmenda termin transferuar, pasi nuk kemi pasur një ekstradim të tyre. Dua të kujtoj që pohimin e parë zyrtar dhe publik në lidhje me sjelljen e tyre në Shqipëri e bëri drejtori i përgjithshëm i policisë së shtetit pak ditë më parë, i cili shfrytëzoi një konferencë përshtyp që kishte dalë për ngjarjen e Pogradecit, dhe ku pohoi edhe këtë fakt që tashmë në duart e drejtësisë shqiptare janë Plaren Dervishaj dhe Julian Meçe.
Drejtori Përgjithshëm i Policisë së Shtetit u kujdes në ato komunikim publik të paktën para kamerave dhe para gazetarëve të mos përmendte termin ekstradim, madje edhe kur u pyet nga gazetarët nëse se si u sollën apo se si mbritën në Shqipëri Plaure Ndërvishaj dhe Julian Meçë, Drejtori Përgjithshëm i Policisë së Shtetit u mjaftua me vetëm është një bashkëpunim i frytshëm thaj mes autoriteteve respektive dy vendeve, atyre shqiptare dhe të Dubajit. Por duke thënë që është një operacion, ishte një operacion sekret sjellja e tyre në Shqipëri. Ajo çka mund themi tashmë, edhe me daljen e tyre në sallën e gjyqit për verifikimin e masave sigurisë, kujtoi që Plaure Ndërvishaj ndaj Julian Meçës ishte vetëm një masë sigurie që e lidh emrin e tij me ngjarje të dosjes revanshi me atentatin ndaj ish prokurorit Arjan Ndoja, por edhe disa ngjarje tjera kriminale, ndërkohë që Plaure Ndërvishaj kishte jo vetëm barrën penale të atentatit ndaj prokurorit Arjan Ndoja, atentat që përfundoi me dy të plagosur dhe një të vdekur dhe një të vrarë, por edhe sa i takon në dy ngjarjeve tjera, një dosje hetimore mbi dy ngjarje tjera kriminale të ndodhura në vitin 2015, atë të vrasjes së Klodian Saliu dhe Vajdin Lamajt, dhe duhet thënë faktikisht për Vajdin Lamaj akuza ndaj tij u pushua, u kërkua, kur dosja shkoi për gjykim, u kërkua të pushojë nga SPAK, por i mbetet barra e përfshirjes së tij në ekzekutimin e Klodian Saliut në vitin 2015. Në sallën e gjyqit, Plaure Ndërvishaj pretendoi dhe ngriti në fakt një nga pretendimet e tij kryesore, përveç se mohoi veprat penale të cilat i vëmë shpatulla prokuria posaçme, pretendoi se kishte qenë palishëm sjellja e tij nga Emiratet e Bashkuara Arabe në Shqipëri. Sipas asaj çka than sallën e gjyqit Plaure Ndërvishaj, mënyra se si ai është sjellë në Shqipëri ka qenë e tillë. Plaure Ndërvishaj është shoqëruar nga policia e autoriteteve të Dubajit, ka qenë një ndërhyrje në fakt, kanë shkuar forca speciale të policisë në banesën e tij gjatë natës, madje ka pretenduar se edhe i kanë thyer derën dhe i janë futur në kanë mësyrën në banesë. I kanë bërë dije Plaure Ndërvishajt në ato momente të para se kishin informacione se ndaj tij i rrezikoi jeta, se do të realizojë një atentat ndaj tij. E kanë shoqëruar në një stacion policor ku ka qëndruar për gati 10 ditë pa kontakt, duke mos i lejuar kontakt me avokatin dhe as mbajtjen e një telefoni celular, dhe më pas në kryer të gati 10 ditëve kanë transferuar nga këto dhoma izolimi, po themi, në aeroport dhe kanë hipur në bordin e një avioni. Të paprangosur, kujtoj papranga, kanë hipur në bordin e një avioni, një avion që ishte avioni linjës Abu Dhabi në ndjes nga Dubai në Rinas. Momentet që Plaure Ndërvishaj ka mbritur avioni në bordin e cilin ai ndodhej, ka mbritur në tokën shqiptare. Aty më pas është bërë shoqërimi i tij nga policia, gjithmonë me pretendimin se ishte një person ndaj cilit rëndonin dy masa sigurie arrest në burg mungesë dhëna nga gjykata e posaçme. Dhe në sallën e gjyqit Plaure Ndërvishaj ka këmbgulur se duke cilësuar si të palishme pjesën, po themi, pjesën e Dubajit, mënyrën se sa ai u soll, ka pohuar se nuk vetë përmes avokatit që nuk kishte të bënte me një ekstradim, nuk kishin të bënin me një deportim, por kishin të bënin me një rrëmbim personi, tha ai, kështu e cilësoi. Por kjo i mbetet edhe këto kundërshtit ngritura në sallën e gjyqit, por edhe pretendime që i kanë drejtën e tij ti bëj dhe mbase të ndjek dhe rrugën ligjore që ai dëshiron dhe ai vlerëson dhe mbrojtësit e tij vlerësojnë të ndjekin. Pretendime cilat ai mund t'i ngrejë vetëm kundër autoriteteve të Dubajit, pra pretendime që mund t'i ngrejë në Dubaj apo në një gjykatë ndërkombëtare për të vlerësuar ligjshmërinë apo skeletin e të drejtave të tij nga Dubaji, por sa i takon drejtësisë shqiptare, SPAK edhe në sallën e gjyqit atë ditë nuk është marrë fare dhe e thënë thjesht nuk i ka interesuar mënyra procedura. Se si është sjell apo procedura e sjelljes së tij në Shqipëri. Për SPAK, Plaure Ndërvishaj dhe Julian Meçë janë dy persona që kërkohen nga drejtësia shqiptare dhe që tashmë janë në dispozicion të drejtësisë. Dakor, ti përmendë pak më parë që ka edhe të tjerë të dënuar, qoftë edhe me burg për jetë në Shqipëri, por të cilët vazhdojnë jetën e tyre të qetë, ndoshta dhe aktivitet edhe biznes në Dubaj. Janë shumë? Armand, pra ne përmendëm Elson Reçin, tashmë të arrestuar, ti përmendë Erlin Çekaj. Janë numri konsiderueshëm. Drejtuesi i prokurisë posaçme, duhet kemi të qartë një moment. Fakti që Dubai, Emiratet e Bashkuara Arabe, po kryesisht Dubai, ishte kthyer mbase se
sjellja, transferimi i Florin Dervishaj dhe Julian Meçes duket që ka prishur pak qetësinë e gjithë personave që qëndrojnë atje, apo nuk e ndjejnë më aq sigur tokën nën këmbët e tyre, nëse mund të jenë aq pashqetësuar saç kanë qenë. Duhet theksuar në një moment të cilin duhet ta thoj edhe më herët, Florin Dervishaj para se policia të mësynte të shkonte në banesën e tij, ka pasur një konfrontim fizik në fakt me një person tjetër në një aktivitet sportiv në Dubai dhe pretendohet paktën që të ketë pasur një kallëzim nga ana e personit tjetër. Kështu që vetëm kështu autoritetet në Dubai janë vënë në lëvizje. Ata janë vënë në lëvizje. Pasi duhet kemi parasysh një fakt që të gjitha personat cilët shkojnë në Dubai, zhvendosen nga Shqipëria në Dubai apo edhe nga vende të tjera të botës cilët nuk kanë marrëveshje ekstradimi të mirë fillta me Emiratet e Bashkuara Arabe dhe shfrytëzohet pra si një oaz qetësie për element të rëndësishëm botës krimit, por të cilët duhet theksuar shumë fort kur shkojnë në Dubai i nënshtrohen me shumë rigorozitet ligjeve dhe rregullave të këtij shteti, cilat duhet thënë që janë shumë rigoroze dhe shumë të ashpra dhe këta persona mund të qëndrojnë, përfshi edhe shqiptarët, qëndrojnë të pashqetësuar, marrin të drejtën e rezidentit në këto vende, lejohen edhe të investojnë shuma, ka persona shqiptarë cilët kanë investuar deri në miliona euro në ndërtime edhe hotelesh në Dubai, nuk kanë, po themi, të filtrin e burimit pasurisë, pra nuk i intereson autoriteteve vendase burimi i pasurisë tyre, por është shumë e rëndësishme që ata të mos përfshihen as në ngjarje kriminale dhe as mos kryejnë vepra penale. Të mos shkelin rregullat e vendit. Dhe të mos shkelin rregullat e vendit. Dhe kjo ka krijuar, po themi, jo vetëm që të jetë një oaz dhe të jetë një vend, të jetë një parajsë, në thonjza, për botën e krimit të organizuar, por ndonse shkojnë aty edhe anëtarë të grupeve rivale mbase në Shqipëri, nuk përfshihen asnjëherë në konflikte. Pra, konflikte që dy persona, A dhe B, antarë të grupeve rivale në Shqipëri, që mund të kenë në Shqipëri, në momentin që ndodhen të dy në Dubai, nuk e çojnë ndërmend të paktën hesapet shqiptare të shlyejnë në Dubai. Patjetër që e kundërta ndodh, herë pas here, ka rezultuar dhe nga hetimet, prokurisë posaçme, hesape shqiptare, porositen në gjarje kriminale në Shqipëri, porositen nga Dubai, apo finansohen nga njërës nga Dubai, por nuk ndodhe kundërta. Më pyete për një numër, nuk mund të them një numër sakt se sa persona qëndrojnë Dubai, të paktën në një komunikim të drejtuesit të strukturës posaçme kundër krimit dhe të organizuar dhe korrupsionit, na shpohuar që në burime zyrtare janë të paktën 7 personat të cilat s'pak ka informacion zyrtar që ndodhen në Dubai, por numri i tyre është shumë më i madh se kaq, gjithmonë persona të cilët ende nuk janë lokalizuar apo nuk rezulton e dokumentuar që ndodhen në këto vende. Dakor, do të mundohemi edhe ta ndjekim se ç'është. Armand, faleminderit shumë që na sollë detajet, por edhe lajmet e ditës.